ju falenderoj që nga ky moment patjetër që ndihem më gjatë. Patjetër. E vërteta është si u mor ky vendim për të ardhur këtë familje të madhe. Edhe është vërtet familje shumë e madhe, më besoni. Faleminderit. Zakonisht me Enin, bashkëshorten time, mblidhemi në drek edhe vazhdojmë çdo mbasdite, rrisim vajzat tona, fëmijët tanë etj etj. Zakonisht pasi I vëmë në gjumë si vajzat tona etj etj, domethënë vajzat tuaja dhe kalamajt e botës, bash. Atë jo, ne këtu jemi për një familje të madhe dhe për një proces, nuk I dihet sa do vinë. Kështu që asnjëherë nuk e paraqyjojmë atë. Për momentin kemi vajzat dhe etj etj kur vajzat shkojnë për të fletë gjumë. Ndiqni me emisionet politike patjetër. Dhe patjetër që revoltoheshim. Për një arsye ose për një tjetër. Dhe I skërmisnim dhëmbët njëri tjetrit derisa Eni fjalë fundit, çfarë ke? Mos më bërtit mua, çfarë ke? Çau nga divani, po duash, ik, bërtit, shko aty. Ose fol, ose hesht. I thash, "Mbaj, se sistemi, në sistemin e bën njerëzit, gjej sistemin, ik kontakto, bëj çfarë duash." Përfundimisht, sigurisht edhe Eni kthehesh nga puna, kishte ato problemet e veta, I thosha unë, a sistemi, a jo duhet qetësohesh, nga divani përfundimisht u quam, dhe erdhëm në këtë moment, dhe është vërtet një moment shumë i rëndësishëm. Ne hikëm nga divani jon për të futur në këtë familje vërtet të madhe, sepse besojmë dhe është e vërtet që Partia Socialiste për momentin është turbina më e madhe e mendimit dhe aksionit politik. E para kjo dhe e dyta, falë drejtimit të dur, po hedhim hapa shumë për para nga largimi I utilitarizmit apo politikës e përditshme. Tashmë jemi në prag të përcaktimit të strategjive të zhvillimit, shinave të zhvillimit. Dhe kjo pa tjetër që do na lëvizë, jo vetëm nga divani, po nga shtëpia, nga lagja, duke filluar për vajzat tona, po pse jo edhe për fëmijët e tjerë. Dhe kjo mendoj që ishte shtysa që edhe më falni se u zgjata. Jo. Mund ishte edhe më shkurt, mund thoshe, gruaja më nxori nga shtëpia, erdha në këtë shtëpi se këtu ka vende për mua. Edhe gruaja ka shoqëruar deri këtu që mos u mërzit e kanë duar të sigurta. Edhe që të jetë duar komplet sigurta, unë them t'i japi Blerina Gjylamedi kartën. Hajde Blerina. Jepi kartën shokut Genci. Mirëse erdha. Është karta juaj? Edhe siguro. Ju jeni komplet. Edhe sigurohu Enin që Genci është duar të sigurt. Absolutisht po. Është. Besoj në duart më të sigurta që mund të ketë Partia Socialiste sot. Nesër do jenë edhe më të sigurta të tjera që do të vinë. Genci, faleminderit që u bëre pjesë. Mendoj që ke bërë zgjedhjen e duhur. Dhe e besoj dhe unë fuqimisht këtë që është zgjedhja e duhur jo vetëm për vete, por për atë që thatë. Për familjen e shtuar, vajzat dhe ato që do vinë më pas. Faleminderit që u bëre pjesë.